e turistës së protestës, po afrohemi në fakt në drejtim të Ministrisë së Brendshme, aty ku sigurisht sikurse edhe në institucionet e tjera ka masa trepta sigurie për të shmangur çdo tentativë të protestuesve për të hyrë në ambientet e brendshme të këtyre institucioneve, sigurisht nëse do të ketë tentativa të tilla. Ajo çfarë vërej lidhet me faktin që zoti Basha ka një numër të madh truprojash, nëse mund ta themi, nuk mund të konfirmoj nëse të gjithë janë punonjës të Gardës së Republikës apo edhe shoqërues apo mbështetës të tij, të cilët e shoqërojnë në këtë marshim të sotëm. Është i treti marshim në fakt që ku ka nisur protesta. Dy marshime janë bërë e rreth rrotull godinës së qeverisë dhe ky është marshimi i tretë që vijon në drejtim të Ministrisë së Brendshme sheshit Skëndërbej për të kthyer më pas sërish tek godina e kryeministrisë, aty ku në fakt qëndrojnë pjesa dërmuese e protestuesve të opozitës, të cilët janë mbledhur sot në orën 11 me ftesë të zotit Basha dhe zonjës Kryemadhi. Pola? Po, e qartë, kjo është situata. Faleminderit Klot për informacionet e përcjella në studio edhe për përpjekjet e vazhdueshme, ndonë se në kushtet vështira atje të tentativës tuaj për të intervistuar pra si zotin Basha Shu edhe zonjën Kryemadhi. Të dy kanë deklaruar se nuk duan flasin tani, do të ke një prononcim më vonë. I vetmi që ka folur ka qenë zoti Mediu për kolegen Lala, i cili e ka ftuar atë pra televizionin ton ta ndjeki këtë rrugtim që ata do të bëjnë dhe të shohin se çdo të ndodh. Pra askush nuk jep informacion në lidhje me mbarvajtjen e trurin e mëteshme në temit të kësaj proteste. Ajo që dim është ajo që shikojmë. Ky është marshimi i tretë që ndodh që kur ka nisur kjo protest. Dy marshimet e para kanë qenë fokusuara për rreth kryeministrisë, duke rrethuar në ecje këtë institucion, ndërsa marshimi i tretë duket se ndryshon itinerar. Ai drejtuesit e opozitës së bashkuar dhe një pjesë e mirë protestuesve po rrugtojnë tani drejt sheshit Skënderbej. Do të shohim tani se çfarë do të ndodh, ku do të ndalen ata dhe si do të vjojnë më tej. Janë futur tek pedonalja me sa po kuptojmë tani, sa po kanë kaluar institucionin e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Do shta afrohen pranë parlamentit dhe ma ndaj dalin prap në UNAS për shkuar në drejtim të kryeministrisë. Besoj unë faktën, me gjitha të do të shojmë live gjithë rukëtimin e tyre. Nuk kanë shkuar tek sheshi Skënderbej, ashtu si që menduan në fillim. Po afrohen drejt parlamentit, ai që është etiketuar nga opozita e bashkuar si parlamenti i krimit. Do të rrethohet me sa duket edhe ai në ecje, dhe më pas do të afrohen sërish tek kryeministria. Nuk preferojnë të flasin as zonja Kryemadhi, as zoti Basha në lidhje me atë se çfarë pritet të ndodhë nëse gjithë protesta do të jetë kështu në këtë formë me marshime e këngë apo nëse kanë programuar diçka tjetër. Institucioni i Ministrisë së Brendshme është gjithashtu i mbrojtur nga forcat e policisë, sikundër shihni përmes pamjeve të drejtë për drejta. Një pjesë e mirë protestuesve i ndjekin zotin Basha zonjën Kryemadhi, një pjesë tjetër qëndrojnë për para
kryeministrisë. Ky është marshimi I tretë që zhvillohet deri në këtë moment që kur ka nisur kjo protest, kushtet atmosferike të motit favorizojnë protestuesit, ata që marshojnë. Jemi ende live me pamjet, me protestuesit edhe me zëvim basha zëvim kremati janë tek pedonalia, ende. Dalen për para parlamentit, nuk ndodhi kështu në institucionin e Ministrisë e Punëve të Brëndshme, pra nuk ndalen aty, masat e policisë ishin marë, institucioni po mbrojë nga forcat e policisë, ndërkohë që nuk dim nëse po ndodhi një gjë edhe për para parlamentit, pra nëse ka edhe aty forcat e policisë apo jo. Ky parlament simbolizon krimin si pas opozitës së bashkuar, ndaj dhe ata nuk pranuan më të qëndronin brënda ati parlamentit dhe dojgjën mandatet. Sa po u kalua kalaja e Tiranës, nëse nuk gabohem, nëse e kuptoj qartë për mes pamjeve të drejt për drejta. Qëndron zonja Kryemadhi, zoti Mediu, pas kryer zoti Basha, po shënoni pjesën tjetër ndërkohë të qytetarëve, të cilët dëshirojnë të ndjekin liderët e opozitës të bashkuar dhe dal nga dal ecin pas tyre. Ky është fundi I kordonit njerëzor në këtë rast, kordonit të protestuesve. Pra kjo pjesë që shikonin krau tjetër të ekranit qëndron pikërisht tek Ministria e Punëve të Brendshme aty ku kaloi pjesa e parë e atyre që marshojnë, mesa kuptoi drejt parlamentit, por do të shohim nëse do të jetë kështu, do të ndalen apo jo aty. Pra fillimi I marshimit është ky që shikonin krahun tjetër të ekranit, ka dje me xhupa të zinj. Po shikoj pra zoti Basha zonën Kryemadhi që përbën fillimin e marshimit dhe fundi I këtij marshimi njerëzor është ai që shikonin krahun tjetër të ekranit, pra bulevardi Dëshmorët e Kombit. Bëni vetë llogaritjen tani se sa është gjatësia e turmës së njerëzve që ndjek nga pas zonjën Kryemadhi, zotin Basha dhe eksponent të tjerë të opozitës së bashkuar, të cilët ndoshta do të ndalen përpara parlamentit, I etiketuar për tyre se parlamenti I krimit, ndaj ata nuk dëshironin më të qëndronin brenda atij institucioni dhe dogjën mandatet. Protestat e mëparshme janë zhvilluar përpara këtij institucioni ku ka patur e janë shënuar edhe episode të dhunshme ku është përdorur edhe gazi lotësjellës.